të ketë një shkallë të tretë. 7.8, 7.5? Po, prap një 7.6. Një 7.6, apo? Si se teksova parashikim, nuk ka, por nga ecuria, nga ecuria që, do më thënë, si pas mendimit tim në këtë fush, nga ecuria e pasgoditive që ka pasur dhe tani, që nuk ka pasur, do më thënë, kam magnitud atyre ka ardhë duke urur, ka pasur 6 pasgoditive me magnitud 6 rritër, mbi 6 rritër, pra, 6 të tila, cilët edhe këto kanë shkaktuar efekte, për arsye sepse rezistenca e atyre godinave është dobësuar, dhe pastaj ka pasur rreth 23 metë me magnitud mbi 5, edhe pastaj mbi 130 metë me magnitud mbi 4, pastaj në magnituda më të vogla është mbi 1.000 metë. Po për zonën e Turqisë, janë, është kjo një zonë që ka tërmete kaq të forta? Turqia është një zonë, Turqia bën pjesë në Mesde, Mesdeu është zona e dytë në botë që ndodhin tërmete e para dhe më e madhe është unë aza e zjarët e pajësorit, ku ndodhin rreth 84% e tërmeteve të botës dhe 15% ndodhin në Mesdhe, ndërsa 1% ndodhin pjesë tjetër